dakord, për atë që s'është dakord, më ndërpresi. Misia jonë fillon që nga viti 1966-67 dhe vazhdon. Armiqësia në kohën viti 1992, kur Zoti Berisha u fut në politik me ligjin 7501 dhe i kam thënë direkt në tavolin, më korrigjon që është kështu. Do gjykohesh për tradhti kombëtare. Sot ku jemi, nga të gjithë kritikoj të gjithë parafolësit, gazetar, artist me emër. Demokracia, demokracia, ku është demokracia? Partia demokratike, ku është parti? Është klan, siç është kjo, është dhe PS-ja. Ku është doktrina që kanë bazë? S'ka doktrinë. Ku filloi gabimi? Dispozitat kryesore kushtetuese të shkëlqyera, shumë të mira, po të ishin zbatuar. Filloi me ligjin 751 që prona e shtetëzuar u nda mbi bazën e zërave kadastrale dhe u quajt pronë e pushtetit. Edhe këtu filloi gërmëri, korrupsioni pushtetar që po e shkatërron Shqipërinë. Jemi më keq se në kohën se në 91-shin. Atëherë sot Shqipëria është në dorë të Edi Ramës, që nuk e ka vullnetin dhe këtë ja kam thënë që jenë në rrugën e tradhtisë kombëtare publikisht në një emision me Xhaxhiun para një dy javësh. Zoti Berisha është i lutur ta dëgjoj këtë se jo kam përmend emrin aty dhe ti përgjigjesh në mënyrën tuaj si e dini vetë. Dhe është në dorën tuaj, un kam besim plot se ju duhet keni vullnetin politik të fortë dhe ju e keni që të diagnostikoni veten tuaj politikën që ka bërë kjo PD nga 91-shi deri sot. Jemi shtëpi pa themel. Na bie tash të firmosim këtë. Jo, nuk mund ta firmosim se jam jo se jam dakord, por nuk shkon. Një shtet që nuk zbaton kushtetutën, nenin 181, nenin 41, është në anarki institucionale. U hoq Sali Berisha, u hoq Edi Rama, erdi Sali Berisha. E çë pastaj? Unë mbetem pa pronë e trashëguar, mbetem pa atë dhe. Atëherë rregullohet, rregullohet më një herë. Me një herë, pa kosto dhe shumë shpet. Dhe Sali Berisha mundet nga ky post që është sot, non grata, që asë ma ndjen fare për atë non gratën, se do i themu në kësaj ambasadores, që ti do t'jesh non grata se ta kemi prur kërkesën, për të thënë një fjali, për të dhënë një sugjerim, dhe se ke dhënë, ajo është më shumë non grata për mua, se sa Sali Berisha le ta rregulloj vetë, e përballoj dhe le ta përballoj vetë, nuk më duhet për atë. Por më duhet të kthehemi të gjithë, gazetarët, të gjithë që jemi këtu, demokracia fillon me pronën. Është e thjeshtë të bëhet, pa pagesë dhe nuk zbatohet më kjo politika e Çubrilloviçit, që po vazhdon të zbatohet në mënyrë inkonsciente. Të gjithë tjerë janë po kaq patriotë sa dhe unë. Nuk jam unë, po duhet fillohet me pronën. Ju faleminderit, më falni që e zgjata. Faleminderit.